Синемиягул наш фатьет ян кукузели, кьо фигура щуора культурос музикора бизантине, ме оргин на дурси, нук дијет сакцишт вит и линдијес, пор мендохет јет мес 1070-с дэ 1075-с, у пранува на школне палатит Перандорак, на Константинопој, у щуа си ме јафти дэ умбитјуајт кукузели, иште дрејтуа си кънтарве антик дэ мајстор и капелес Перандораке, Bërë emër si këngëtari dhe muzikanti më i madh i Konstantinopolis në shekullin e 11. Pas i ra në kontradikt me perandorinë e Bizantit, u vendos në Malin Athos në manastirin Laura e Madhe, u muar me studime muzikore. Ioan Kukuzeli krijoi sistemin e shkrimit muzikor, i quajtur shkrimi Kukuzeli. Notacioni i tij muzikor u përdor disa shekuj në muzikën kishtare. Kukuzeli ishte edhe pedagog, poet e himnograf. Shkroi disa vepra të rëndësishme për historinë e muzikës. Do sjellim në vëmendjen tuaj atë çfarë shkruan Vatikani përmes radios ti në gjuhën shqipe. Dëgjojeni. Duke vizituar manastirin e Ardenicës, nuk mund të mos ndalemi para ikonës që na njeh me një nga murgjirit e muzikantët më të shquar të shekullit të 12, Ioan Kukuzelin, shenjtor, himnograf, mjeshtër dhe teoricien i muzikës kishtare bizantine. E të mos kujtoj mjetën dhe veprën e tij mahnitse, të papërsëritshme, edhe pse dim sa vlerë ka muzika në kishë, ku shkëndon lutet dy herë, kështu na kujton Shën Agostini. E Ioan Kukuzeli ishte mjeshtër i madh i këngës. Ata që patin fatin ta dëgjojnë duke kënduar në bazilikën e famshme të Shën Sofisë, nuk do të harronin kurrë emocionin derin lot, ngjallur nga kënga e tij, që ta lartonte shpirtin hjell. Të shumtë ata që shkruan për ta. Historian, filolog, muzikolog, nga lindje nga perëndimi, të huaj e vendas, për të u shkrua më shumë se për çdo kompozitor, kishtar të kohës. Veprat e tij në dorëshkrime janë thesare të shekullit kur jetoi. Ndaj kisha ortodokse e nderoi si shenjtor dhe e feston më një tetor. Portretin e tij e pam nëpërmjet ikonave të Ardenicës, por mund ta sodisim edhe në një morim miniatura, she afreskesh. Pikturash murale gjithashtu, në disa vendet botës, në Greqi, Bulgari, Serbi, Moshk, Myni, e në vendet tjera, e shumë kore kishtare në botë mbajnë emrin e ti, madhështi e përvuj. Këto dy fjalë për mbledhin gjithë jetën e muzikantit madhë, kishte edhe këngëtari madhë, aq sa meritoi epitetin angjelofon, do me thënë këngëtar angjelor. Mendohet se janë i lindit ndërmjet shekullit të 11 dhe 12 në Durrës, qytet port kozmopolit, aso kohë në nëzotrimin bizantin, jetim nga jati, e ëma ja besoi mësuesve më të mirë të asaj kohë, sepse fëmia dallohej për zgjuarësi të rrallë, për zërin angjëllor dhe për talent të madh në muzikë. Pikrisht ai zë qoi në Konstantinopoj, në kryeqytetin e perandorisë, për të studiuar dhe për të kënduar në oborin perandorat. Shpejtu e mruat drejtuesive primtarive muzikore të kryeqytetit, me titullin mjeshtër, për zërin e mahnitshëm nisën ta quajnë zëri angjëllor. Kur këndonte në kishën e Shën Sofisë, mblidheshin të gjithë për ta dëgjuar dhe të prekur nga ai zë, fillonin të qanin me ngashërim. Vërtet interesante, apo jo? Po artisti madh nuk e donte as pak madhështin. Në kërkim të jetës asketike, ai të dashur për të, i ku fshehur azi nga Konstantinopoja e u strehua në malin e shenjë, në athosin e manastireve të murgjerve, ku nuk shkel këm femre, e pikrisht në manastirin e Lavrës. Në fillim, as njeri nuk u kujtua kush ishte, e quan të kullos të dhenë, e zëri di angjëllor nisë të kumbonte në gjirin e blerë të pyjeve, pran gurrave, deri sa më në fund u kujtua kush fshihej në zhgunin e vrazhë të murgut Bari. Një dit, kur kullos të dhitë në një vend të shkret, duke menduar se ishte vetëm, nisi të këndon të i një him kushtuar Hylindës Mari. Një asket që banon të aty pranë, e digjoj dhe i mahnitur nga bukurie këngës, shkoj të i gumeni Lavrës së Madhe. A i e thirri Bariun dhe detyroj të regon të të vërtetën. Janë ju lutë të mbante në manastirët mos të adorzon të të perandori, sepse don të më shumë jetë në murgut, se sa jetë në oborin. I gumeni e pranoj dhe i besoj drejtimin e korit të kishës qendrore të manastiri. Për bëte për unisë për në Konstantinopoj për të atakuar perandorin, të cilit i kërkoj të falë të këngtarin e ti e njëllor, që kishte lindur për t'i kënduar Krishtit, Shën Marisë, shenjtorve,
dhe jo perandorve. Monarku e Latlir, a i vjoj të jetoj në qelin e ti të murgut me muzikën dhe këngën, derisa shkoj të këndoj lumnin në korin e ëngjejve. E ndërko t'i referohemi autorit Andrea Lucani. Biografët nuk në japin hëllësira rëthjetës e Kukuzelit në Durrës. Jan Kukuzeli, pas mbarimit studimeve në Konstantinopoj, u bë figure shquar artistike dhe tërhoqi vëmendjen e perandorit. Kështu, shumë shpejt ai mori titullin e domestikut dhe u emrua drejtuesit ceremonive festive të palatit. Nuk dihet se sa kohë qëndroi Kukuzeli në këtë detyrë, sepse më vonë atë e gjejmë në Athos. Një mëngjes të bukur ai zbriti nga njanie dhe u paraqit në manastirin e Lavrës së Madhe. Takoi igumenin dhe kërkoi që të pranohej i murë grishtar. Kërkesa ju pranua dhe si detyrë prove ju caktuat kulloshtet sjep të manastirit. Një ditë ndërsa kulloshtet bagtit janë nisi këngës. Këndoi me aq pasion e dashurisë sikur dëshironte që muzika e tij të shpërblente për të gjithë kohën e heshtjes. Mirë po ky akt u bë shkak për zbulimin e tij. Jan Kukuzeli shpiku një sistem të ri të muzikës bizantine, i cili quhet Kukuzelian. Përparësi e këtij sistemi ishte se Kukuzeli e pasuroi notacionin e muzikës kishtare me shumë simbole të reja, të cilat shprehnin më mirë karakterin melodik të himneve dhe tropareve bizantine. Gjithashtu Kukuzeli ka krijuar sistemin e radhëve muzikor, me anë të cilëve u stabilizua raporti që ekziston ndërmjet katër tingujve kryesor të muzikës bizantine. Jani ka kompozuar shumë himne bizantin, Qeruvik, duke dhënë në përdorim ison e këngës pakadike. Nga librat që u shkruan prej Kukuzelit mund të veçojmë të parin që quhet Libër me dëshirën e Perëndisë së Shenjtë, a dhe përmban tërë shërbesat e Krishtit, e ndërtuar prej mjeshtrit Jan Kukuzeli. Libri vijues së shtartit kënduarit dhe shenjat e këngës, bashkë me himromin dhe kompozimin, bërë prej mjeshtrit Jan Kukuzeli. Libri vijues është tropare për hyjnë lindësen, që përmban poezi të shkruara nga Manuil Arambatja dhe kompozuar prej Jan Kukuzelit, nësa libri tjetër është kondaqje për gjithë vitin. Këtë libre ka shkruar Mihal Aneneoti dhe ka ndrejtur Jan Kukuzeli. Dorëshkrimet voluminoze me muzikë bizantine të Kukuzelit gjenden në për bibliotekat e malit të Shenjtë, duke e renditur kështu atë në radhën e njerëzve më të shquar të kohës në cilën jetoj. Faleminderit.